Një person këtu vjet, por nuk ja përmendi emrin, edhe pse është mashkull, tha: unë i kam gjitha kushtet, po ja boj gruas time, edhe kam familje, normal, ka familjen e vetë krejt. Por ka qift këtë dashnoren, ta kesh një dashnore Sheik për Abdul vete. Halidi, veç pak, Sheik Abdul Halidi, shko pak te nëna jote dhe shaje pak nënën tënde, jo mu. Shaje nënën tënde edhe thuj pse më i nënë që ka që keqën ke mësu me kulturë. Po s'ka faj nëna, prapë më s'ta ofendoj ata. Shaje vetin, emrin e ki shumë të mirë. Po besa dhe njerë. Kam që ka përdojtë? Personi thot në fjalë: jam i martuar, kam fëmijë, kam familje, kam gru, po kam dëshirë të kemi dhe një dashnore. A e ka? Dashnorët janë të përmendme në Kur'an, janë të ndaluara. Dashnorët janë leckë. Falë shprejë. Sun po flasë lavire me thënë, po po e thënë masi Kur'an një thënë. Dashnorët janë leckë. Ato janë haram për juve. Sikurse, nëse e qetë që tu një gotë raki, edhe thu është i bismillah. A mundësh me thënë? Jo. Kur vënë mardhonje me gruën tënde, do të me thonë bismillah. A me një dashnore, kur vënë mardhënje, do të me thonë audhu billah. O është punë e shëjtoni. Ti me qatë dashnorën, ki me prish familjen. A, zotni, nëse ti nuk je i knaqën, nuk po të plotëson gruja jote, që i ki vetëm tri të drejta, janë ato e dini shumë mirë, me të shoqëru gruja jote, jo në gruja mu marë me TikTok, ose me ato këto, po me të shoqëru, me ta qitë një kafe. Ti asaj besa bja qitë një kafe, si burri jem që jam ma e zanme, e tjera e tjera. E dyta, gruja duke më kone pastër, edhe me gojë, mësë me ka pru këtë dy njën në sobën, në dhomën e ditës, të fotë, jo vjehra kështu, jo kunata kështu, ja, edhe me trupe pastër. Që se gruja jote nuk e mënë pastërtin e trupit, ty me qëllim të hup epshin, dhe ti nuk ndihesh burëror. Atër duhet mi thonë nëse gjus, edhe e kopë. E treta, duhet ti mu koni informum për gruën tënde. Ku i ki gruën tënde? Nuk është pa tjetër e me të pytë, po du me shku të nana. A bon me shku të nana? Po i thotë, po du me shku të nana, se më ka tjetër nana. Edhe ti s'ki drejt me ndalu. Po duhet me qeni informum për atë gruën tënde. E në qose që të tri të drejta, gruja jote nuk ti plotëson, atër ti nuk i të drejt prapë me shku me gjithë një gruë e tjetër, se për dashnore nuk flitët, dashnorët janë lavire, lecka, ato do, zoti ka mi denu se që ajo ja ka qitë lotin e fëmis tënë, ajta ka prish lumëturin tënde me gruën tënde, shu që ty që të tri kushte nuk ti plotëson gruja, atëherë ti du të mi thonë prapë, gruaja ime, a bon me marrë unë edhe një grua tjetër, se ti s'pon plëtson mu. E ajo ka me thonë pse bre burjem ty unë s'pon plëtson. Ku me ta bo unë e ty, qefin kur ti s'mi ke kry 4 të drejtate mija. Cilat janë 4 drejtate gruas? Një është, mja dhe në fakën mujore. E dyta, me knaq gruën. Që shosht me knaqë, du të me ditë. A ma tim që se i thush gruës idiote, poshtër, budalica, nena, knena, knena, që shka me të knaqë e vruë ty. E treta, që se gruja jote është e lodhë me të të rritë fmite tu, normal ti pakës du të mja qunë i ndimëse, du të pak mi ndihmua sa i gruës, a dhe ne që t'i këqyrë ndoshta edhe nanën edhe babën. E ti zot mja këtu je e kry një punë, i ki ato asistentet në punë, normal që ti kime me ndu për dashnore. Pra me knaq gruën tënde, e treta është me veshmbathje, me uvesh, me kujdes, me adhën një knaqësi, një teshtëre, në zemër të ta kumbële. Mande e fundit është musjel me fjallurin fisnik dhe të ndershëm. Që se të të katër kushte ja ke plëcu, garantë ajo gruja nuk kam e pas drejt ty me të ndalu me marrë një grua tjetër. E cilë është mashkulli që e bënë që të mira gruazve? Kështu që, ma mirë këqyre qatë grua që e ke, mos e prish lumëturin, sepse ata që mirën me kurvni,
Allah i thot, kam ja marrë shnetin, kam ja marrë pasunin, edhe kam ja marrë lumëturin familje. A, gruja e cila e kupton që buri vetë po bënë kurvni, njëherë do të mja falë, për hirë të zotit, për hirë të fmive, nëse e vazhdojnë për zbytën, këmi marrë ato fmi, këmi thonë vjehrës, vjehrit, bujrum, se ti nuk e kitë lejume me një burë, kur vanë, falë një shpjehe, lavir, me jetu me ta. Haram e ki, sepse ai ka me ta prish komplet familjen. Djali jotë një sërë ka me hetë si rrugën e batës. A kështu, ati sotnis, edhe asaj dashnores, kur ta kuptojnë ajo, që ti nuk punon me ndrejtat në ndërkomtare, këtu në Kosovë, ja qojnë nanës, ndahët gruja, nana e dhimshme, i merë fëmi, i rritë fëmi, plakët me fëmi, ato kërkush se merë, se e kanë babën gjallë, a kjo zotnia shkone merë, dashnorën e vetë, e banë grua, i banë edhe 2-3 fëmi, a ti qka ke bakë, një ke hupë statusin tonë, si grue. Po një herja falisht, si grue martume, në zi preta jo lavirja, me arë me ta zonë vende. Por, ki me marë masa, ki me thamë, djehri jem, djali jot nuk është në rrugë drejt, mune me një burë kur vanë, lavir nuk mundi me jetu, nuk ma lejon kurani, kurani nuk e lejon, për lavirje e të martohet me lavirën, ose me një i dhujtare që si besot Zotit. Që qëfar nivelli e ka qitë? Lavirin me jo besimtar. Qa gjënoh të madhë që bërë? Me prish një familje. Vjarë i thot kështu, vjarë si thot Zoj, ta fmit une nuk janë të jujit, se me shëvjat fmit janë të vodhës, urlo vjarë e me këta fmit, ndash këshyri, ndash bani qa donë, unë e thoi duhet me dalë, po prapë fmit janë tukë. Ligji që t'ja leon babës një herë një avë një që, edhe ty zënjush, apo zoj, edhe ty të ti një herë një avë shko një qyre, kujdesesh për ta, bile ma mirë se baba dhe. Por, nëse këto kushte ja je pati buri ta, jeshe sigur që dashnorja ka me thonë, jo më marë zotë një të të qyre, unë e të një të tu. Me garantë, po të garantoj. Katër martes, a i thonë, për 2-3 mund. 4 martesa i kum bashku. Vetëm me qëtë mënyrë. Kjo është mënyra islamë. Ajo ti ishko me rritmi, rritja fmit, tu pas burin gjallë, kërkush se merat gruen, se ka burin gjallë. A, mi vdek buri, kanon ti del dikush në e bamis, edhe marton, është grue mirë, edhe akqyri jetima, nuk është problem. Ka qishtë? Qetra për gjallë është, zonja i kote për të ditën e gjuma a gjerohet. Jo, kurse si nuk a gjerohet, përveç, kur që lëjnë natët e mdhaja, ama kështu nuk a gjerohet. Asë na file nuk a gjerohet. Do me thënë, a gjerim vullnetar ditën e gjumas, jo. Unë? Nëse kemi ndo një fesat në shpi, si që dala, ka ndo një dua për këta? Fesadin, nëse një problem, nuk